por shumë vite para luftës ishte shtëpi e mallrave. E më pas, kur Kosova u çlirua nga Serbia, u shëndrua në institucion që merrej me çështjet tatimore të vendit. Por nuk do të shkoj gjatë e objekti ATK-s në sheshin Skënderbeu në Prishtinë do të shërbej për diçka krejt tjetër. Aty do të zërë vend, sala e re koncertale për kryeqytetin, e cila është përmendur moti, por nuk u ndërtua asnjëherë. Drejtori për kulturën e komunë Yll Rugova ka konfirmuar se tashmë janë duke u bërë bisedimet e fundit me zyren e Bashkimit Evropian, e cila edhe do ta financojë projektin e madh rreth 20 milionësh. Sipas analizave tona, një sallë për nevojat të kryeqytetit të Kosovës sipas standardeve në vendet perëndimore kushton dikon prej 12 deri në 20 milion euro. Bashkimi Evropian për vitin 2019 ka ndarë 14 milion euro për këtë projekt si grant për komunën e Prishtinës dhe qytetarët, kurse në vitin 2018 janë ndarë 1.4 milion nga BE për projektimin dhe dizajnimin e sallës dhe rreth 250 mijë nga komuna e Prishtinës. Rugova tha se beson që struktura ndërtesës do të ruhet, ndërsa tregon se lë kur ky projekt do të finalizohet. Ca kujon është që deri me 1 shtator të kemi të gatshëm të gjithë dokumentacionin që të shpallet konkursin ndërkombëtar për dizajnim të sallës, ku presim që do të marrim pjesë arkitekt dhe studiot më të njohura arkitekturale në botë. Sipas planit tonë të veprimit, diku në muajin dhjetor do të kemi të përzgjedhur fituesin, kurse pjesa e parë e vitit 2019 kalon me pjesën përgatitore të punimeve dhe punimet nisin në pjesën e dytë të 2019-s, varësisht nga rrjedhja e punimeve dhe kushteve klimatike. Në vitin 2021 ne dhe të duhej të kishim të gatshëm këtë sallë koncertale. Ata që i gëzohen më së tepërmi këti projekti janë artistët. Ne kemi jashtëzakonisht shumë artistë, sidomos në muzikë, të jashtëzakonshëm, cilët kretë kohën dhe duke nisë prej vetës, improvizojnë në hapsira të cilat janë total jo adekuate për profesionin dhe koncertet tona të profileve ndryshme që i bëjmë. Pos kësaj, sala e re koncertale pritet të ketë ndikim edhe në imazhin e vendit. Tash është koha që përfundimisht të ndërtohet kjo sallë dhe të reflektojmë, sepse kultura është jashtëzakonisht e rëndësishme për një vend, edhe është tashmë po dihet që është imazhi më i fuqishëm i vendit. Qytetarëve ky projekt po u pëlqen në rast se bëhet për një mend, e sidomos për shkak të vendit ku do të bëhet. Masion është afër teatrit, janë dy që lidhen, dy objekte që lidhen në mëzve. Është qendrën duhet me dhe me zhbloku prej këtë masave, do mund komplet që ka janë administratat këtu, pse jo dikur ma periferimi mund me i vendosa. Por, për sallën e re koncertale, duhet edhe ndihma qeverisë së shtetit, e cila ka shfaqur gatishmëri për të dhënë kontributin që i takon. Kryeministri ka kërkuar që të krijohet një komision qeveritar e komunal që të shtyjë projektin përpara. Këtu do të përfshihen disa institucione që të gjejnë modalitetet e të finalizohet sa më shpejt duke u mbështetur në aspektet ligjore. Sido që të jetë, në komunë thanë se do të konsultohen me qytetarët për gjithë çka që ka nevojë në lidhje me sallën e re koncertale.